Ndërruar zonjat, ndërruar zonjushan, me datën 8 mars 2017, Hotel Besiana organizon mbrëmje për festën e juaj. Do të mbahet një mbrëmje e papa, një mbrëmje e cila do të mbahet gjatë në kujtesën tuaj. Në Hotel Besiana më 8 mars 2017 do të performojnë Mentor Kurtishi, Meri Ebraha dhe humoristi Shpëtim Desko.